prapë ju tregu edhe këtë shikuesve dhe dëgjuesve se ata që na ndëgjojnë s'na kuptojnë, e kena sot një super violinist, një super djalë që është Dalvin Mamusha. Edhe shumicën e këngëve dim që kur e ki violinën, mund është me eksperimentu në krejt zhanret. Po, na ndëgjojnë ku do të qenë krejt dëgjues tonë, edhe shikues në jetën ku na shojnë, edhe na ndëgjojnë dy jatë bashkë, or on package. Edhe e di që me violin mund është me eksperimentu në krejt zhandrat e mundshme, edhe tash e ke pru dhe një kangë të fundi ty, po para se mu nalë të kanga, ju e një të njoftën që bëni edhe hajgare në logarit juja, në Gjakovar, se ti e prej Gjakovës. Është qashto. Shka me folë për Gjakovën, në shpibje keq, mi lafdo Gjakovën. A për dina i Gjakovare, kure ka përësit një leqën? Ka përësit tri leqën për një leqën? Po, dy, ato tri në bo shumë, asë ne u rrit standardi, u rrit kosto, du të më dali një leqën. Jo veç vetëm, po jo, deshtët me kursy edhe stafin të atë lesë, po ja hargjojnë aje që rrymën, edhe po dalim janë shpëbojnë a intervjistën. Gjakovart nifën për fakultet ekonomisht të kujnë, kështët pa diplomë, nuk ka nevoj për diploma, se na kemi qatë plus, kështu që po, kështu të jemi gogja nashtë, kush në një Gjakovart, kush në rrëmë me punu me tajë, me najtë me tajë. E ku me të mna? Gogja nashtë kanë kalu. Po veç plusa këtë qatë plus, pak marë në studio kënë të i përmenë, se s'pa të mundësi edhe su gjukën, edhe produkte të ushqimore super të mira që i kene. Ma propozonë më ardhë me i provu najdet? Kur dush, jo ti, po me gjithë stafin e Radio Dukagjinit, edhe Franceskin këtu mra pa qërështu nga gjiru, që e përndërojmë. O, të bëtë shumë mamush, në në vetën. Juftoj më ardhë në Gjakovë, dhe në asë të hongë. Që ka pi mishit, që farë do mishit, kështu që veç welcome edhe knaci, hani. Mamush, në në vetën, mësë po bëtë shumë. Ja, me karorë, që shka me karorë. Se stafi është na jena kogja, stafi madhë prej Radio Televizioni Duka Gjini. Kogja mikë pëjtë, kështot, edhe që kemi fakultetën ekonomisë kënë, kështot në dime pëjtë kogja mirë, kështot që veç hajtë. Ani, betë të shijet, me këshura e ki veç fjalla e ki për një me, du të me ardhë. U kry, u kry. Edhe me këshurë. A u kry, për këshurën, për ata shojmë. Në studio pak marët kënë të diskutu edhe, o, Franco, ku mike, Franco, pa, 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 qëfar kuadro. A ke bon arë autostop, Dalvin? Autostop, zakoneshtë më kanë bo autostop, se nuk këmë bo, nuk këmë karar asti me bo. Po nëse kësha pa një situat teme që është gjithësysh e nevajshme. Lire është kalorit, nëse... Edhe duke gjini për qëto spontanitetin e një numër një. Kështu që nëse më kishra puna diku me najtë me një vend, diçka me bo, atërë isha obligullon me bo ato stop. Po, deri që tash, jem okej, kështu që edhe nuk ka ku gjotë keqe, pëse jo. Po, pra, pëse më s'po bo, nuk... Qëllon naj qike mire, naj djali mire, më s'tom se në bi Gjakove, s'ta që dyshojnë. Se shpejti se prej Gjakove. Po, me qëllu naj femen e mire, diçka kështu që të bjeni bonus, pëse jo. Për te ajgare, se ke pru një kong, une pak ma irët kur unë njoftova me profilin tënd, komendu që edhe këndon të njëjtën ko, po jo, te interpretëm veç me violin, edhe te këshim pas që të një violin. Konga, do më thone fundit që e ke sjell është ty, që më pëlqaj shumë, po e cek adhe pak marët, mund është me eksperimentu për qefin krejt zhanrët e mundshme, hitë se ki problem këtë pjesën, si do mësë violina ta mundësën që ato, po edhe tregu e lypë. Për që ta mundëson violina është të vërtet, unë vetë kom eksperimentu si muzikant, kështu si violinist. Kom pas qas me bo deep house, në për klabet të ndryshme, mas ne mu bashkan gjit me kanktar djetë që kënojnë muzikë tradicionale, shqipe, edhe këto komerciale, kështu që ajo është ka ta është të vërtet. Kur që saj për këtë kongës ty, ka qenë një dedikimi veçant për festën e Shën Valentinit, edhe vendosa ta bëj, edhe o realizu mjaft mirë. Nësëm le vetëm një minut mi falendëru këtë njështë që e kanë botë mundëshëm, pësë patë marë koshëm. Po du mi falendëru Luna Pictures që e kanë botë mundër realizimin e klipit, atëre du mi falendëru Mix Master ka bo Fatian Miftarë, një super muzikantë dhe një producer. E falendëruj për grimin Blertën? Aspek e përveshen, se arove. Përveshen e falendroj minimakse. Okej, edhe yll limonin për fund që për gjithë supportin që ma ka dhonë edhe për lejen e autorsis dhe më thonë të kongës, që një falendrimi edhe veçante dhe për yllin. Ka që kisha me falendrimi. Për bashkëpunëtorët. I ki cek pak marët edhe që ke falendru edhe shumë artista që në namër, për shambull edhe Ram Lohaj, që është regu shumë bashkëpunus edhe të ka supportu në karierën tone si violinist. Ramën e falendroj shumë për thjesin që e ka maspoj si njeri ka që i madhë me vlera edhe ku ka rritë edhe sot e mbon një thjesi qof me një gjenerat ma treqë si jam une. Po bashkëpunimi ka qenë gogja profesional edhe gogja ka qenë supportus për mu si një artist në rritje.
Edhe më i veçuesi, një ndër performancat më të mira ka qenë festivali i RTV-s, domethënë që mbahet në Tiranë, ku zgjedhet kënga fituese e Eurovisionit, ku ai ka qenë juri në ato momente. Edhe ka qenë një dedikim shumë i rëndësishëm për gjithë ata që vitin e kaluar nuk janë më pranë nesh, duke theksuar që Ismet Peja, Nxhmije Pakarusha edhe Indiri Avni Mula. Po, kështu që ka qenë një kolazh mjaft i mirë i realizuar, mjaft bukur, kështu që ka qenë një eksperiencë goxha mirë për mua. Dalvena, gjatë javës kena me kone edhe në qytetet ndryshme, kemi me i vizitu, kena me u lidh direkt me të qytetarë. Tregom, naj arsye pse du të marrë në Gjakovë? Arsye, besoj që njerëz janë goxha mikpica dhe nuk i kanë kamerat fobi. Një që është shumë e mirë për juve si televizion. Nalën, dhe me thonë. O, edhe bojnë hajgore në moment. E kanë hajgore në momentale, spontane, kështu që mundi me kesh, mi kalu një ditë mirë me ta edhe mu knash. Një prej fjallëve që i keni ju në Gjakov pak ma fani edhe që veqoni për ato fjallë ose fore që i keni me thonë. Ilte me gji. A ditë që është ilte me gji? A është ilte me gji. Falim dhe, shu që nuk e dite që bile kongë pëse mi zbjegu. Ilte me gji është një njerë që trenë këtë kone ashtu të mrapa vetit edhe teket në shumë sen adin, dvet gjithë shka adin. Këtë kone trenë mrapa ashtu të si edhe na i thojmë ilte me gji që ati njerë. Pas kështë që alë interesant, ilte me gji edhe i keni një farnatyre të veçant, një karakter, edhe Gjakovart me Gjakovart, thojnë. Po, më thonë, nesën, nuk kemë që jemi lokalista, tash mos ta të projmë. Ka shumë Gjakovar që bashkëpunoj me qytetet ndryshme edhe kështu që jemi goxha open mind, kështu nëse mui me mi thonë edhe mi cekë. Po, bashkëpunimi Gjakovar me Gjakovar gjithmonë ka egzistu, se nga ka lidhë gjithmonë puna edhe profesionalizmi. Puna. Profesionalizmi të besoj që i ka kalzu këtë sanë. Para se munoj edhe të projektet që i pritën, ke sjellë edhe shumë kovera, a ke pas në arnaj moment si kletë shumë me violin? Në kom pas një moment si kletë shumë gjatë një dosme, tashti fatkeqësisht nga që një kone kemi tu pas dosme, përshkak pandemisë. E im kohë me një dojësëm edhe kisha ishë momenti i nusës me qiftin më ardhë, qiftin në fakt, edhe në qëto momente mu presh mikrofoni i violines, imagino, edhe u dashtë për hirtë, por une me ekzekutu playback që nuk e ndodhë njëtën time, une me lujtë playback. Po, shumë i playbacket, jo mi live-it, edhe jo më një shumë ketë gjatë performancës, po një tjetër ajgore dhe fundit duhon që kur qifti e mbaroj këtë dasma, edhe qatë shumë më falenderojnë, so që live kur të ekzekutojnë nuk e falenderojnë qatë shumë. Më dhonë, imagino, unë ishë ato lujtë playback, edhe ata ishin qatë shumë të knashën, edhe thash, wow, thash, me playback shtu, edhe që shme live nuk ndodhë qaj falenderojnë ka që i madhë, e ka qenë shtu një rastësi që më ka ndodhë gjatë dasmës. Keni shumë momente edhe jeni aktiv të në kohën, unë e përdu të një të në kohë dhe me të ru shumë sukses edhe për këtë kongër ose projektin e fundit që e kësil të këshim pasë, e cika dhe marët po herës tjetër, na interpretën edhe diçka për qefi me violin edhe i presim me shumë qafë. Unë për shambull e këmë Davidin, është pa komercial, po është najsë, su gjëmë pëlqenë, edhe violina ta japë një farë emocioni pak ma ndryshe, ma të veçantë, bënë muni ma ndryshe, edhe nështë ajo krejtë e fillitin këto, po ata që e ndjejnë tavën, njërën që shë interpretoni me violinja. Shka me thoni, tha këti, rida unë, s'pëdi, violina është kushë njësë instrument, është bretresha e instrumenteve, edhe e ka vajbin që mundu të edhe me qëti me kesh edhe me qëti me kajt. Me kajt së përdojmë me kajt, mëse pandemija bolë kesh nga ka bo, përdojmë veç me kesh tash, edhe me mujtë mulqu sa ma shumë me bo muzikë edhe me japë energji sa ma shumë ma të mirë, që publiku me në japë qatë energji, na mjë transmitu publikut, kjo është puna jonë që e bojmë, edhe besoj që shumë shpet kena mu liru pikë se i gjendi edhe me fillu jetën normale. Shumë suksese, Dalvin, herës tjetër kena me full ma pak, e kemi na interpretu ma shumë për qefi me violin, edhe po besoj që do të gjusë se kam kuptu pak ma shumë se kush është Dalvin, se se ka marrë violinën. Nita u tranu pse se ke marrë violinën, u i dhushëm. Edhe është të thonë, zbaj mu intervjis me ty. Nita, a di që gjithmonë ka qefë që une, gjithmonë ka qefë që me ekzekutu, ama Nita po të përmëtaj që herën tjetër, komi marrë edhe një shok, një gitarist me më shoqru, edhe kena mu kënjo që pak muzikë për kejtë ata që në ndjekin. E, atër në regull, jena se di që Dalvini i marrë. Ashta i kalën i dhënimi Nitës. Nitë, ma bon alal, Nitë. Ja, jo, më stanin të fala i përkrit familjës Mamusha, krejtë artistën në familjën tuj. Dalvini i marrë premtime, Dalvini shumë suksese.